Ministri i Brendshëm Sander Lesha i ka deklaruar në konferencën për sigurinë rrugore 2020 se ka ardhur koha që në Shqipëri të zbatohet një plan masash si në vendet europiane për të shmangur aksidentet. Raporti global për sigurinë rrugore i OKB-s i dhjetorit të vitit 2018 thekson se numri i viktimave të qarkullimit rrugor në nivel botror ka arritur afërsisht shifrën e 1.35 milion njerëzve në vit dhe se vrasi më i rrezikshëm i njerëzve mes moshave 5 dhe 29 vjeç janë aksidentet në rrugë, jo smundjet. I njëjti raport kërkon marrjen e masave drastike për sigurinë rrugore, duke theksuar se çmimi i paguar për lëvizshmërinë është tepër i lartë. Bashkimi Evropian konsiderohet si një nga zonat më të sigurta në botë në këtë fushë, dhe atje për periudhën 2010-2018 numri i fataliteteve në rrugë është ulur me rreth 21%, ndërkohë që për të njëjtën periudhë 2009-2019 në Shqipëri numri i fataliteteve prej aksidenteve rrugore ka njohur një trajtore me ulje të theksuar. Në vitin 2019 Shqipëria regjistroi 227 të vrarë në aksidente nga 378 që numëronte në vitin 2009, pra 10 vjet më parë, duke shënuar një ulje prej 40%. Pra një ulje dy herë më të lartë sa ulja e shënuar në Bashkimin Evropian. Dhe ky është një lajm jashtëzakonisht inkurajues. Megjithatë, shqetësimi mbetet i lartë. Aksidentet në Shqipëri janë vrasësi kryesor pas smundjeve, ato vrasin shumë herë më tepër se sa krimi. Pjesëmarrja shumë e lartë e publikut në sondazhet e organizuara nga Ministria e Brendshme në interes të kësaj konference, në të cilët morën pjesë më shumë se 65.000 vetë